Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Me, a, shaka se në bojnë tash valla, bole, jo. Jo, mos ata bojti. Sa një Ta kishte pa bu. Po luaj me letra hapur unë e vlla. Po të them, në fund ka dëgjuj 2200 euro. Po të luaj me letra hapur të bish. Po ma more, kaq kam unë. Çfarë ngjyre janë letrat? Kaq kam unë. Kaq s'kam më, 2200 euro. Çfarë ngjyre janë letrat? Nuk janë falso, mo jo, o shok, qa falso? o shok. Falso janë, falso. Hajde vi gjytja avion, kjo janë falso. O çuna. Janë falsa, janë falsa, thosha. Janë pikë falso, mo çfarë pikë falso? Janë falsa, thuj më po. Të tregoj pa Xheros. Ku je më Xheros? A kena dorezë çuna për fund? Emër bandit, nëse unë nuk i shkruj tana bitcoinsat, edhe me ta nxit ty jetën çdo ditë. Krejta bitcoina do t'i shkruj. Ore, e ka, po a ke dorezë, vlla? A ke dorezë? Që e kam unë kripto. A ke dorezë sa i mirë? Kush ka dorezë tjetër? Pa e kam myt mizën o bish, nuk ka më miza. Është në adresë private, so, po ne s'dalim. E kam plagos. E adresë nuk ka fare lidhje. Djalin. Ka dorezë çuna. I thujmë bandës se po shan se fillon të shaj tani. Kush po shan të qerosin në nërë? Kush qeros ore? Hesh një qerosi ka komentuar aty, po e ke në zona jote. Po pas kanë sharë. Kush e ka shajt më valla? Dëgjoj. Jo, më bish është shaku shtu, më bish më sa qerot. Fabio kam duhet. Ti dhe njërë Fabio se mos ke ti dorez. Kush është qerosi, bish, s'më ka të kuptërë. Ore, malsori është ore. Ore, ç'lidhje ka tani me më shaka si ka të kuptojmë. Ore, malsori është, ka pas adresën malsori, o vlla. Po, Ai është qerosi. po, e njeh ata. E pra, E çka ka tash? e natës. Po ka ardhur aty e kanë shajt pra aty. Jo, mos e shaku kështu se ja shitani rob, dhe me shajt kush më shok të bish, njerëzin ja. A keni dorezë, o çuna, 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 çuna. A moj loj, vaj, kajnë, s'kem njeri. Kajnë tjetër. Në sa profesori tash ka me gjyt për sejder. Ore se s'kena njeri, jo, qa profesori s'ka. Ka me gjyt profesori. Nuk është profesori fare këtu, o shok. Ne, se unë një një i, i pare Jo, shikoj. vlla, nuk kena njeri, o gjigant. I pare shikoj zhona. Jo, çuna, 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 çuna. A do snipe, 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 snipe. Sniper! Sniper! Mos e leni sa zhna, mos e leni sa zhna. Mos e leni ja shifsha motrën pjetë, se e dita se Oh, bando, oh, bando, oh, bando, oh, bando, oh. Na pa të mbes. O, kushtrim, o, sa i mirë, o, target, o, kushtrim. Na pa të Oh, bando, no, ne, motër, ore, bando, amër, amër, bando, Gëmu, Qa të thash? amër, bando. Gjë të me, a thash ka me gjyt, ka me gjyt profesori për sedrës. Po, vlla, ishte kushtrimi, qa, qa profesori thua, vlla? Kush i tha zhuj? O, shok, s'është, nuk është, nuk është ai, vlla, s'është profesori, o, shok. Ti ju njoh unë juve. S'është profesori, o, vlla, është zio, është kushtrimi, s'ka lidhje fare. Pse zhujtë mes shumë me provuar? O, vlla, nuk kesh, ore. Ëh? Jam profesori, unë o shok, thot. Kushtrimi. Hape merre prapë thujtë, ai gangster. Ja, ja, tash i ik, dina loja, më vjen keq o bu. Ja, ma ja, se i shive, duro pak o bish. Ti duro pak, kam zorë dina loja, o plak. Po respekt edhe mu herë i shif sharëm, mos ja shim motrën. E, Respekt, hap, hap, e vari plari. Respektohem, respekta dhe rob te motra u Jo, fryt. të respektoj, o hape, o vlla, a them respektoj, normal të respektoj, o shok. Po po na prisë Olxhi, pranaj. Po mos dal as unë pra. Le e fituam, s'ka me kuptim. Jo, jo, lojën e kanë fituar, o vlla. E kanë fituar lojën. Jo, më fitojnë lojën e fitova unë thuj ati, thuj me të vërtetë. Thuj titullin e meritoj unë. Mos na Vlla. shih fitove fitove ti. E meriton ti, unë thash o vlla kemi të lojë, se okay, e bëjmë. Po, Tash e fitova unë. Unë fitova ti e unë e meritoj ti e fitove. Okej. Pa dakor. Ti fitove unë e meritoj. Dakor, ta fitova. Po. Okej. E meritoje, faktikisht më the hajde bëjmë tre lojë, e bëjmë lojë, tre lojë. E meritoj fitoren, unë ti fitove. Për zotin. Meriton, rob. Që ky haver ka vazhdu mos me marrë dënimet në vdekshën rob. Ka vazhdu mos me Tash tash i bie që profesori na doli në live i kot. Po rob. Po ça ishte ky muhabet që nga boti ju është? Çfarë? Po s'ka thu, di vëlla, pse ju s'majtë dënim, vëlla, ju e prishët Po lojën. e bëm tre lojë, humbi dhe do ikte në Po live. vëlla, me me tek lojë e kishim, vëlla, jo tre lojë. E po e bëm tre lojë ne. Se ishte Po jo, a, vëlla, e Finalisti, Ai u presh, u presh. Jo, jo, finalisti gjithmonë ka, Po, mirë. finalisti gjithmonë ka benefite, o Olci. Po ça benefiti, thu di vëlla, si vëlla, unë hika profesorit në lojën e dytë 700 pikë morë. Unë hika kot. Hika kot, unë profesori 700 pikë morë, unë 700 pikë i marr vetëm me like. Po mirë, të ç'të bëjmë ne? Që është ky muhabet dhe ju tjerë pastaj ja fusni ja fusni tre E lojë. bie, o profesor, atë futu në live, bro. Po ça thua vëlla. Hajde profesor, hajde se na e kam bërë dallaverën. Hajde Po profesor. vlla, si vati thënë? live me shtesë, o vlla. Po ça shtesë, ku ka shtesë, ku jena këtu në Champions League? Keni filluar s'po i mbani me dënime të çuna. Jo vëlla, unë e majta dënimin e fika live-in. 1500 veta kisha. Kur shoh unë, Pa pa e fikon për ju natën e një ma bon si ju të dyve. Ja, ban, Jo, ban, jo, jo, mos e se me ikë me thënë drejtën, prandaj, jo se Natën e një ma bon si fitove o, o babale. Po fitoi, tani kush fitoi, babali apo banditi? unë e meritoj ky e fitoj. Pse? Se unë e fitova lojën e parë, do të thonë e meritova fitoren. Unë thashë bëjmë tre lojë, e bëjmë, tha, i fitoi, e fitova unë pastaj. A, po do me thonë ju se kishit lënë tre lojë që në fillim. Jo. Po ju dhe pas se pas ke majtë ti dëm dënimi babale. O vlla, unë e pyeta, bëjmë tre lojë, e bëjmë, tha. Që është kjo pyetje vëlla? S'ka pyetje vëlla, u me hik. Që ti e ke vonë sedër. Kisha thuhet bilet kthimi. Kam Ja, pa hajde. bilet kthimi, Olc. Hajde e bëjmë, hajde e bëjmë tani kush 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 del nga live-i tre ditë sy mo. Bam benzot. Me rob shion sy mo. Hapo. Tre ditë. Jo, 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 unë se hap dot vlla. Për tre ditë jo, të keq e vllai, mos e qini motrën. Kam njerëz për tre ditë, po talli karin, ç'a do të më lini pa live mu ju? Ku do vete unë tre ditë apo të zi me gardian, do vari karin. Hajde tre ditë bashkë banda. Tre lojsh. Hapo. Do me e bë. Kush bo kush bo i pari dy loj, tre ditë sy nga live, sy mo në live. Hajde. Po të shpërndahet i çik live. Babalja s'do babalja. I falë babale se se ka drejtu flokët. Jo, babalja, babalja s'lu do tre ditë, se babalja çfarë do bëj aty? Po vlla, tre ditë mos i qini motrën, tre ditë, ore unë po ta hap lojën tre ditë edhe ata që keni ju andi, besoj se do vinë te na unë 100%. Do t'i kapi setra, tha mos i qini motrën, lini babale në tre ditë pa pa live. A kalu edhe Olzi si profesor. Po jemi në burgun e Larik, nuk me gardian kemi. E pra po se din këta. Edhe edhe Olzi kalu si profesor ish dash. Ka ka 5 minuta. Ose e mirë, Fabio, kushtrim. Unë nuk kam I kam blloku zonën, nëse të zonë në rregull. Olz. Se po ta them një gjë. E kam një shok që do, Ha, e, e hup lojën. s'ka gjë le ta hup. Hape kalin, hape. Të t'ja të shpërndahet Po tre ditë se keni shumë, o vlla. Mu hapin e bëni shumë tre Hape ditë. edhe ti babale, rri këtu ti babale, s'na Jo, prish. babalja, babalja t'hiki, o vlla, lym tek e tek. Jo, jo, hap, hap, do rri këtu të shoh juve. çfarë. Jo, jo, babalja t'hiki, s'ka gjë. Jo, më vlla, të shoh juve. Jo, jo, lym tek e tek ne babalja. Po vlla, du me pa lojën unë e shoh. U e lym, mbyllë live-in, po mi sill mua ato tujt ke unë. Po në lart të vinë ata, re, po problemi është du me pa lojën, re. U e mbyllë, mbyllë. Po s'du me mbyll tani, vlla, du me nejtë, kupton ti, du me nejtë live, vlla, se është ora 2, re, kjo është ideja. Shpërndani çik live na vera tre ditë. O unë o banditi nuk hym më. Babalja triput. Jo, e zëm të mbyllur plak. Për natë. Jo, or, babalja, se s'ja vlen babalja me lujtëm, se babalja... Qa do bëjmë ne unë e banditi, kena që me bo dalim, qarkullojmë. Babalja s'rrita tre ditë. Ora do me pa lojën nga sa të jemi bashkë. Me sem, s'kam fol me njeri, me rob shpër kokë çunë, s'kam fol me asnjë, ja s'flas. Qa ma beti boni? Për natë, ky e zemër. Po bish, a do, a do me lujt a s'do me lujt për tre ditë? Po, A je sigur? 100%. Mos të mbaj këtë këtu Olz. Për zotin 100%. Hape për Allah. Po prit të shpërndahet e çikta se ju jeni të bashkë shumë. Po çka ka më shpërnda mo, sa veta ke live vëlla? S'ka më 200 veta. Sa të shkojnë 600 bajnë. E këtë qifë sharrafën të se qila ta në morë. A të fusim për Klevis Qenën, të themi për 3 ditë, ose nëse do fus me live. Po të ta heqim do zanë. Nuk futet Klevisi për 3 ditë. Boni çik like a vera, shpërndajeni çik like. Me rob shtëpi Olc, do ta bëj lojën Olc. Të hap, jo, provoje ti, provoje ti, provoje ti. Ti do e bësh. E do e luj me me rob se s'kam asnjë njeri këtu, do ta luj me ty. Mos më provoko. Për zotin unë jam gati, jo vlla, s'kam problem fare. Me vërtet se jam është bërë shumë, du me nejt një 3 ditë pushim. Do dhe prit gangu më duket. Ta, ta bëni lojën apo jo? Shumë e heshur kjo dita sot olla, nuk. Ku di gjë. Shpejt. Vetë me ikë nga 3 ditë me pushu. Alhamdulillah. Priset tash i ka mbaru loja dhe në natë. Olc, Ha, ke ke minut kohë, nëse s'do hap lojën nuk luj më. e hapim kur dush ti. Hapa. Hajde. Habe për 3 ditë e keni me banditin. Unë me banditin. Te ku bën vetëm 3 pikë çuno. Unë nuk jam, Babalja unë unë po shoh, s'quhet, pikët e unë po mia shoh do. ndeshje nga stadiumi. Unë po shoh ndeshje nga stadiumi. Dy loja. Jo, s'jam loj, nuk jam loj. Unë s'jam loj, nuk jam loj, Renat, çuna, unë nuk jam Kush loj. bë dy lojë Te ku pari, s'ka gjë, pari. vetëm rrini, shikoni, ndaç bëni 3 pikë, ndaç jo. Loja e kush fiton? 3 O ditë banditi, pushim. o Olci. 3 ditë unë futem Nuk po duket lojë fort fare, O jeni çuna, o çuna, pash kokën e familjes. E kena vllai me 3 ditë mos me hyn live. O unë, o banditi. Kështu që shifeni vetë. Po e, mo- shihni andaj kush gjuha, ha? Ore, s'keni me nevojë me pak te kush gjuhë, shifni anë nga banditi. Ja, ja. Veç like. Se ma bos kemi një. 3 ditë banditi jashtë TikTokut. Çuna, Nëse fiton, nëse fiton banditi, 3 ditë unë jashtë.